Nesi Telekomi Kosovës, pe i vitit 2012, 2011 është viti i fundit kur ka pasur trend pozitiv, pe i 2012 s'ka fillu trendi negativ. Edhe këtë trend negativ ka qenë dikur me një mesatare prej rrëth 23.5 dhe në 25% vjetor, në këtë 2 vitet e fundit kemi arrit me prub në 9%, në ditë Telekomi të Kosovës, rrëth 3 milion minuta biset, i ikim prej rjetit edhe shkojnë në Viber. Teknologjia dhe rjeta dhe infrastruktura, si do që të aquni, është bazë e zhvillimit. Dhe të një infrastrukturë mirë e rjetit, një ndëllidhje mirë e rjetit, një funksionim i mirë kryon mundësin e asaj që ne qërim Internet of Things, asaj që qërim Industry 4.0,